Kushta që Tetrisi është një lojë në ekran vjetër, tash Tetrisi po bëhet në qiell. Ruas për 60 vendeve konkuruan për titullin e kampionit botror në një format spektakolor që nuk u po kurrë më parë. Ajo që ka bërë eventin epik është mënyra se si u shfosh loja. Dubai Frame u shndru në një fushë lojës me mbi 2000 drona që formuan një Tetris duke lujt live në qiell. Një nga prezantimet më të mëdha dhe më teknologjike në historinë e e-sportsit. Në finalen historike 19 vjeçari Fehmi Atalar nga Turqia e ka fituar titullin e parë Red Bull Tetris World Champion, duke i grumbulluar 168.000 pikë kundër Leo Solorzano nga Peruja. Turneu i ka prezantuar lojra me gravitet ndryshum, power-ups edhe strategji të shpejta si rol herë më parë, duke i kombinuar nostalgjin me skill të nivelit shumë të lartë. Ky event nuk u kon veç një turnir i e-sports, u kon një performancë publike ku dronat e kanë lujt lojën në qiell. Publiku e ka po versionin gjigant Tetrisit edhe atmosfera u kon jashtëzakonshme. Po ashtu kjo ngjarje ka nxitur ambicie edhe më të mëdha. The Tetris Company tash po dëshiron që Tetrisi mu bë e-sports olimpik brenda një deri 3 vjetësh, duke e bërë lojën një mundësi potenciale për Olimpiadën e radhës. Pra, Tetrisi, loja që ka nisë me një Game Boy, tash përshikohet nga një stadium global olimpik edhe në qiell. A mundet më bë Tetrisi sport olimpik? Edhe a kena po Tetrisin Paris 2028. Mos haro me bë koment, mos haro me bë follower në FM Kate platformat, po ashtu subscribe në YouTube.